Baba me tre vllazë, njëna ka vra ushtar, që se kena varros kurr atëherë në Jugosllavi, sa kanë punë ushtar, tret kanë vra në luftë. E tham pika shurta. Baba kanë lidhë ka Gjafart. Edhe kish me, Do thonë kon më shtyme kështu. Nuk u konë më shtyne mirë, po, situatat e rana se ka hjek shumë ai, ka vujt, i ka pas durt, si kur ka fol baba jem, ti ka gridh durt. Vere dimen. Ai nuk din qa me hi me pi një çaj dikon, ose me nxora gjashti, s'ka dit. U konë njerëz që veç tu i punu. Kena pas nashta 70 njerëz, musafer, kanë flejt në Ballkan, kanë fjet, në Grazhd Lupës, kanë fjet ku kanë mujt, nashta edhe 100 njerëz. Mill kena pas shumë, se kena punu aty kënë gjithë. Me kuale, me që kena pas, po kena punu. Tu u dhonë secili që eski edhe ka i thes me vetë, se nuk dihet ku i nxënë. Në Livo dhe poshtë kanë qenë nashta 20.000 njerëz në fshatin Tërdevs. Edhe në fund ka pas me dal baba, nana, motra e vogël, që para me mirë po pe motra e vogël, edhe një djalë i motrës në një fshatit Serovik. Këta tu dal, serbët, shkit, çetnik që kanë qenë ata, s'më intereson, tu ngjit për pjetë. Kur dilshin nana me këta tjerët, serbët gjujshin. Kur ishte edhe baba. Kur ktheke baba, nanën edhe nipin e vogël edhe motrën nuk e gjujshin. Edhe ashtu u kthy baba, ata kanë vazhdu të poshtë. Ale pa lëshu nana poshtë, me motrën e me nipin, janë gjitë e shtëpia edhe veç i ka dalë flaka shtëpisë. Në atë dhomë që i ka dalë flaka shtëpisë, mas pare, i thish me dhoma babës, soba babës atë kohë. Në atë tonë i kena gjetë eshat, i kena gjetë vetëm jone, një djalë mirë, i ka gjetë dy eshna, më vje keq për ata që ngojnë këtë intervistë, sepse kanë përjetuar njerëz, ndoshta më thonë ju kthejnë edhe çfarë pa dim në emocionet, ka njerëz që kanë përjetuar më rënd, po pe tregoj me qenë se e kanë gjetë veç dy eshna, edhe një pjesë e barkët i kish pas met pa u djeg. Që aty i kanë qitë një qebe, i kanë çu i kanë varros, më thanë, kur u kthim se na ishim në Berish, në malet Berishës. Nga zmend që kjo është vorri e Sefedinit, që të ka do eshna, hajde sa që me do dhej pak më shumë, se s'keni mujt më shumë, e kena bo, mi përngjoni vorret. Për shkak se si shaj. Do të kjo është e vërteta. Vllazën tjerë nuk kam, edhe Diegon e me çka ja, me çka ja. Do të lufta, përfundimi i luftës na ka gjetë prej mas shkatrunve. Ka që janë shkatrue ma shumë, se ju kanë vrarë dikuj shumë djeme, shumë Këtë familje, po. Vajza, se s'kanë kursy. Po, mu më ka ndodhë që kjo. Do thot katër vllazën kanë qenë, baba me tre vllazën, njëna ka vrarë ushtar, që se kena varros kurr atëherë në Jugosllavi, sa kanë punë ushtar, tret kanë vrarë në luftë.